quindi si può chiedere in momento di cosmos o se lì in parte non ha që rrimë është sensibilizimi i mjekëve dhe infermierve i sektorit të shëndetësis, që ndihma e parë, dhënja ndihmës shpartë, urgjenca mjekësore, është hapi i parë i shpëtimit të jetës së një pacienti. Ne jemi mjekësia urgjencës që shkojmë dhe trokasim dhe në qytetarit dhe hymë jemi të parët që jemi në kontakt, jemi të fundit që mund të japim një shansë mbijetese. Nuk do të ndalemi vetëm me pe, ne do të vazhdojmë në tërë territorin e Kosovës, por në gjitha tregat kosovare. Këto janë kushte të cilat janë shumë të rëndësishme për ne dhe jemi shumë falendërues profesorit dhe cilin mirë vulletare, po asti kompenzim vije nga Tirana dhe të nëmbajnë kushte këtilë.